Sërish me kryeministrin Raman Kukës. Janë mund të ishte më gjatë, edhe kështu që ne vazhdojmë, ne jemi një, edhe ka që thjeshtë është kjo punë, apo jo? S'kemi pse e vëmë në diskutim këtë punë, e ardhmja dihet se cila është, por edhe në të sotme ne jemi një, jemi bashkë, edhe mirë se keni ardhë dhe ne do bëjmë gjithë shka dhe në fund, nuk do t'a lëmë vetëm e kaq. Sa janë gjithsej mjekë dhe infermierë në Kosovë? Gjithsej në sistemin tonë shëndetësor, duke përfshi edhe administratit, i kemë 14.700 doktorë, një për prajtyre mantelborë, jemë dhe 11.000 prajtyre. Unë edhe jam për potencial, sepse ndoshta diku i duket pak 500, mirë po t'jeni të bindur që ky 500 që është shumë mjaft i mirë për fillim. Edhe unë shpresoj që ndoshta kontingjenti tjetër që do ta merrni prapë do të nuk do të lëni. Dhe ato di që do ta bëni ju, që jam shumë i sigurt që e keni bërë fjalën, mirë po do të mbesim në kontakt dhe gjithsesi jo pse do vetëm do të kërkojmë, por unë nuk e kisha kërkuar tjetër për shqipëj. Jo, ne do bëjmë prapë. Diskutim do bëjmë prapë. Pa diskutim do bëjmë prapë, hap pas hapi. Unë mendoj që ne do të bëjmë si duhet gjitha dhe tani presim një tjetër sasi të madhe, në qofë se do a marim, sa po të a marim, me i herë do t'ju vëmë dispozicion në pjesën. Nëse sa për në sëmleni, kriminisme, sa për qërshin e kukësit, s'pjesat ishte një knasi, edhe pak se kua kështu kes ishte këshi, po ishte knasi sa të vime në ambjente të shumë i pak. Mirë se keni ardhë. Mirë se keni ardhë dhe më vjen shumë mirë, ne kemi fillu me 500, në fakt blerimi mori telefon dhe ti bëjmë tha një 200, i thash hajtë sa duen tani për momentin, 500, në regu. Fillum me këtë 500 që do vazhdojmë pa tjetër, ne nuk do t'ju lëmë në asim njërë vetëm atje, sepse në fund fundit ne jemi një. Edhe fakti që bëhet në... Edhe fakti që bëhet në Kukës, lidhet me ato që ja shpjegova edhe lerimit, ja shpjegu dhe Ministrë Shëndetësisë, se ne e fakt kemi kohë që i themi silin i silin, sepse kompanit nuk lejojnë nëzjerje në dozave jashtë. Atër e ne s'kejmë se nëzjerim jashtë, ne i bëjmë këtu, kukë si është edhe i Shqipërisë dhe i Kosovës, këshu që me këtë rast, që loj rastësisht në fakt të nesërme në asaj hartës leshit, po është më mirë këshu që a i shoku në Beograd dhe të publikoj harta dhe të bëj të lozi me Facebook, ne jemi një dhe do vazhdojmë dhe një do jemi dhe një fërë. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Thank you.